Një botë të kërcënuar nga forcat e jashtme për një shpagim, gjë e cila rrezikon shumë të pafajshëm. Por që kjo gjë të ndalohet, duhet të përdorim loja me letra mekanike. Ne jemi kërcënimi vet, u kërkojmë për luftëtarët më të fortë, Bakugan, dhe ne tashmë kemi filluar kushtimin tonë të parë. Dhe luftëtarët më të fortë të teknikave Bakugan janë Raiji Kuronashi dhe Harubaru Hinode. Kam marrur gabimisht në këtë arenë, Shamarok. Sa kulo ka ardhë për një shpagim? Këtë radhë, a i ka ndryshuar komplet ndeshjen e kësaj beteje. Nëse ju dje ma fitoni, bota do t'je dhe sigur. Shtu do t'keni një mundësi të madhe të jetoni për mes njerëzimi për sëri. Le t'ja nisim. Në rregull, ja unë gati, beta bën këtë. A fati kohoj, fillon që tani. Fillon beteja Bakugan, quani tani! Luftëtari përfundimtar, qëndron! Bakugan i errët, qëndron! Tani radhën e kam unë! 3, 2, 1, fillon beteja Bakugan, quani tani! Shko tani për para, zero munikis! Merë lëvizit e lakuar në fush! Një qëndrimi di fisht! Aha! Shko drejt leksis! Kjo është një qmenduri, ka për një goditje kritike! Luftëtari përfundimtar goditje e plot! Luftëtari përfundimtar, është i magnificent! Kjo më bëjt interesante. Do të marrë një letër porte. Drag bua, transformimi përshpituar. 3, 2, 1, fillon beteja tani gjuani. Për para! Luftëtar! Bëjsur mi shtet! Ndërsur mu! Po kjo s'ka kuptim se sësër një tjetër të neutralizohi. Jo është e vërte, por me i dara fiton vetëm për faktin se metali i saj mund të rrëdhëllohet duke ndryshuar në 8 pozicione. Dhe për më tepër, janë 3 të tjera për të mposhtur të gjithë Bakuganin. Tani është 2 në 1. Bakugani errët, qëndrimi dy fisht. Kjo është e fundi. No, e prisë që të të shkondje ka shpit loja. Beteja e vërtit ende nuk ka filluar. Fillon beteja Bakugan, tani gjuani. O synon që të më vësh në dizavantaj, por unë kam një letër e cila më siguron fitore. Nuk mendoj kështu. Qëse? Pushja e zero munikisit, dy fishohet. Ti ka mundësi. Kështu dhe që pëshkon njërë. 3, 2, 1, teknikat Bakugan, tani gjuani. Bakugani shumë afër! Munikisi ka të fishuar surfin dhe mbrojtjen, ku në këtë rast nuk i ndodhe asnjë gjë! Do të pakuani në lëvizjen e radhës! Do të shikoni se si të bëhet një goditje e plot dhe qëndrimi të fish! Le të shkojmë, Raiji! Mirë! Vendosja në fush betej! Qa, drejgjit? Munikisi i pashuar, vendosja në fush betej! Aaaa, të apu jo i fushishën fare! 3, 2, 1, fillon beteja Bakugan, gjuaj tani! Tani mbroj krahët zero munikisit! Zero munikisi i bashkuar, qëndrimi dy fish! Ta boj zeta bet! Vendosja në fush betej! Kjo është e fundit! Sakuro, ti tani po të luftohu në drejt lesh, ashtu se zëponim dikur unë dhe Raiji. Gjithashtu, me shumë dy luftues të kësaj loje, të cilët ishim rival, ne përsëri kemi qenë të bashkuar. E pabesueshme! 3, 2, 1, fillon beteja Bakugan, quaj tani! Rrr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 r
Po i lëvizin kundër Son Muzne, Bakugani i erët. Drago e zeta bet goditje e plot! Ne fituam, ne dolem bërëm! Po e dolem! Hej, djema! Ne keni vënëri ndryshimin tek moti? U janë këtu! Si ka mundësi që nuk jep hidden? Ne jemi në Bakugan Dojo! E po djema, ne jemi këthyër! Gjithashtu, ne pas kemi një hero të Bakuganit! Qërkua që ndro pestik me partnerin tënd, Bakugan! Dhe ki pestik tek vetja, në stupe te! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan.